Po mirë, ok, si një pytje kemi ne si why not? Ha njëherë. Sa ko të desh ty për të thonë bye-bye? Po, 8 orë, oza. Tak, fak. Me make-up, me veshje, me gjitha. 8 orë? 8 orë. Ok, fair enough, ne? Ok. 8 orë, tak, fak, e shënuam. Do me thonë të dashura vajza, nëse do një t'i thoni dikujt bye-bye, i keni 8 orë në dispozicion. Po, njëherë për gjithmonë. Po flasim për këto bye-bye. Të karasisur të thuash bye-bye dhe t'i është këthyre prap me qëra fjalla? Ja. Se vetë binjakët e bëjnë këta? Apo bëve nej Luane, nej Akrepe? Jo, je. Po normal është të thuash ti se ke nusën të shpia. Jo, as njoni, ja? Jo. Okej, në rregull. Dhe po vjen sezoni veror edhe donim të dinim ne si why not? Gjithashtu dhe shumë shokët e mi, donim të dini si të gjeti ky sezon veror. Të gjeti single apo në kuadër të lojës, single unë, single ti, single as njëmi? E bukur ke dyta po single. Single. Ke dyta më pëlqeu po jo. Ja ku gëzuam ne të gjithë si staff. Kesi me dini single. Okej, ke marrë ftesa për kafe këto kohë të fundit apo? Roza, kush vjen të bëj ftesë për kafe, kam frikë Sabianin. Dile do ngjeni pa martuar.